Tabela e cila shihet në skaj të rrugës, tregon se nga aty fillon fshati Smerkonic. Kjo shkollë tregon se këtu kanë kryer shkollën shumë e shumë gjenerata. Fëmijët që po luajnë me top i japin gjallëri edhe më shumë këtij fshati. Ky fshat është i ndarë në disa lagje, ku lumi i ndan ato. Një park i rregulluar me ulse për banorët e fshatit për të kaluar kohën e lirë. Në fshat ka edhe ura, të cilat lidhin lagjet njëra me tjetrën. Mulliri i punuar me gur dhe dru, i cili është i ndërtuar më shumë se një dekad, ende gjendet në skaj të fshatit, edhe pse nuk është funksional. Përveç shtëpive të bukura, në këtë fshat ka ende shtëpi të vjetra, që i japin entuziazëm këtij fshati. Sheremet Osmani, i cili po punonte në oburrin e shtëpisë, na tregon se nga u formua ky fshat. Ky fshat është që shka të full letë për parë, kjo është pe i tre vlazën, nuk ka pas njërë të ardhë pe i tjera fshatë rakëta. Edhe të ashtë në kohë të këtë të asfaldë poshtë, të tjetërë, të bukëve në afu dhe se është gati 99% është krejtë vlazën lakë. A i ka një ankesë, ku ka probleme me ujësielësin e fshatët. Ka për pe i bishke nëltë, me dështlapa ka disa, tash ujësielësi është, i gjithëm për nuk për funksionan. Jo, s'ko uja. Parë 20 djetë, 30 djetë, në gjithë ujësiesi e ka qitë ujnë. Ka posë ujësiesi. Tash në gjithë parë një 2 vjetë e 3, tash 90% nuk ka ujë, në alë që janë, njëna, po dhe kërve, po vjenë për në vjenë i trubëm. A i thotë se dashnia e madhe në mes veti ende egziston. Me shumicë e konë edhe burë, edhe gra, edhe fëmi, zbashkën thjesht shumë këtë katon në me veti. Edhe të ashtirën jë komplet familja, që për përpare që konë, dhe që thirën edhe të tjetës lagje kur ka darshma, që ka të që pak ma i të rëtë që në këtë nëmërën që kusherit, dhe më thonë, partë kusherit 2, 3 edhe ma nejë në kshkat. A i të regonë se sa mi këpritës ishte kë fshatë që shë në kohë të hershme. Tu përpara me ardhë, kam pru me dhe përpara kanë shri disha një në kuali. Edhe kanë pas rrëth u dhe në qyshe, dhe drëjmë rëna, i dhe holkat të hekrit, edhe kuali me ja marrë me shi në hrije këtu, me ja majtë kuali gjithë natën, me dhe në buka tyne, që ka pas kushte, gjithë mund kjo fshat ka prit më sapir të sapare. Kam prit jo është një shpi, për me shumë, me kuale, me ato që kanë pru në isan me shqitë, që kanë i në vetë, i kanë do natë e kanë pranu. Po i kanë pranu, gjithmonë ka pranu. Ky fshat për Allor, me shtëpi të ndërtuara viteve të fundit, ka mbi 400 shtëpi. Selami Pajazite, edhe pse ka një punë, kohën e pushimit e shfrytëzon që të bëjë disa punë të shtëpisë. Jetën fshatna gjatë kohës lirë e kalojna shumicën e kohës që shtë nëjë punë të bashkë, që së nëjë qatë kemë punë ka pak adhen. Jo qatë shumë nuk merë me punë shumë të mdoja, ka shpija, po ka pak sa për vetë, sa me kalu kohën e lirë në qitë kohë të verës. Tjetërën kohë, do më thonë, unë e të shtu në dillë jëmë përshim përveç aktivitetit gjatë javës. Kohën tjetër e kalujna, merini të katunit, takohëm, rina, bisedojna për qashtje të katunit, për të shëqnis, për familje tonat, ndryshme që shikim traditat e tona. Shumicën e kohës, na e kalujna mirë në zveti, rinia, s'kina pas probleme kur
kështu diçka, më thonë, nëjë problem të madhë me zveti, po e kalujna mirë. Do më thonë edhe me një tri të fshatit, nëse unë s'kom nejtë me vjetë, po kur të më vjerë asti më taku, unë muna me nejtë shlirë, si kur me një vlo temi, nëse me një kojshi temi, nëse me një djollë të migjes, që e ki tafërt familjes. Do më thonë që jem na tonë përgjithsi, jem tafërt. Ai si i ri i fshatit ka një bring. Nuk e kum pos plan edhe pse kushtet nuk jenë qasht mira këtë, po nuk e kum pos plan për me lëshu venin. Jetoj me një rrugë që shme thonë minimale është për me mbajt familjen. Ja dalëm ka gjemë e vështirësi gjatë mujit me kalu me një rrugë minimale, tash mundet me di gjdo kosh sa mundesh me kalu me qatu. Mirë po, tash, që më thonë, vjen koha që nuk mundesh me majtë familjen, po detyruhesh në dashtë antardhmen, detyruhesh me lëshu venin më lipë për një jetë matë mirë. Nuk është mirë me lëshu venin, se po iku në rinia shumë, më canik të mi, nuk janë, që shpolla më heret, nuk janë këtu, shumica jashtë jenë dollë. Që kja është pak e dëmshme për neve si popullësi, për shtim popullësis kja ndikon shumë.